Jam rikthyer në studio të dashur miq për të vjuar me pjesën e dytë të emisionit ku do të kemi një temë shumë të ndjeshme në fakt për të prekur me të gjithë ju, sepse sa herë flasim për shëndetin, patjetër që vëmendja është maksimale. Një diskutim është hapur disa kohë më parë sa i takon prodhimit të mishit në laboratore. Në momentin e parë që doli lajmi, duket se të gjithë u tronditën edhe të gjithë po mendonin edhe kishin nevojë për më shumë informacione se çfarë po ndodh konkretisht. Madje së fundmi është aprovuar edhe licenca e prodhimit të peshkut në laboratore. Për të gjitha këto, ne do të flasim sot me një të ftuar shumë veçantë, cilin e kemi gjithmonë në lidhje në fakt edhe gati për të ndarë materialet edhe informacionet më të fundit, por edhe për të këshilluar gjithashtu, sepse tani më në botë janë prodhuar edhe hamburgerat e parë në laborator, ashtu siç se po flitet edhe për mishin e qingjit. Për të folur specifikisht për këtë, Altin Joka, nutricionist mik i emisionit ton, është me ne në një lidhje në Skype. Altin, përshëndetje, mirë se vjen, kënaqësi si gjithmonë që të kemi. Përshëndetje dhe ju falenderoj për ftesën në radhë dhe është gjithmonë kënaqësi për mua të jesh në bisedë me ju. Faleminderit shumë, si ka nisur ky vit për ju, përpara se të futemi më një herë në temë. Unë këtë vit ende po vazhdoj dhe me pushime, edhe për pak besoj, dhe po përfitoj të shkruaj pjesë nga libri i dytë që dhe do jetë po thuajse si i pari në vazhdim të temës së shëndetit dhe të ushqyerjes, dhe po përfitoj këto kohë dhe po merrem edhe me disa seminare online mbi ushqyerjen e së ardhmes për ngjatësinë dhe për sëmundjet tumorale. Kështu që do të kemi studime dhe materiale pafund edhe punë mbi të gjitha për të ndarë edhe me publikun. Okej, dhe unuroj më të mirat edhe të shkojnë gjërat sa më mbar. Menjëherë, gjatë kohës që nisëm intervistën bashkë, u mundësuan edhe disa pamje mbulim, që në fakt na trondisin që të gjithë që në momentin e parë që i kemi dëgjuar dhe kemi folur për sot do të ndajmë informacione edhe materiale më të specifikuara nga ju, ne do të flasim për mishin e prodhuar në laborator. Përpara se sa të vim të këtë reat më të fundit, edhe se si po zgjerohet ky proces, le të japim disa pika kryesore për publikun, çfarë nënkuptojmë konkretisht kur flasim për mishin e prodhuar në laborator dhe ku ndryshon nga mishi të cilin kemi konsumuar ose të cilin njohim të gjithë. Nga 2017 unë kam qenë në Korent për produktin e këtij mishi në laborator që po prodhohet dhe në mënyrë sistematike duke ndjekur të dy anët e studimeve të shkencës pro dhe kundër. Ende nuk është përcaktuar sot që flasim si të titullohet ky mish që do dali, pra në etiketë ka disa variante, por dy nga më të përfolurat mendohet që do jenë të quhet mishi kultivuar ose mishi pastër. Si proces, ky fillon në procesin e marrjes të kulturës, kur bëhet një biopsi dhe merret nga fetusi i kafshës së gjallë, pastaj vendoset në një enë të ngrohtë sterile, në një temperaturë ashtu siç është brenda kafshës, pra lopës ose pulës ose gjellit, rreth 36 deri 37 gradë gjysëm, rrithen qelizat burimore, ndahen me qelizat të muskujve, dhe çdo 24 orë këto qeliza dyfishohen. Këto qeliza staminale kultivohen në një mjedis ku sigurohen të gjitha lëndët ushqyese në laborator, të gjitha këto qeliza bulimore shkumohen, transformohen në qeliza muskulore dhe qeliza yllyrore, duke harritur gradualisht formohet mishi dhe këto pasurohen pasa me lëndë ushqyese aminoacide, hormone, vitamina, minerale, atë që i duhet mishit, dhe me lëndë të tjera në një reaktor hepuri, çeliku, pra reaktor quhet, që është një enë super e madhe, vazhdojnë reaksionet dhe proceset biologjike për rreth 2-4 javë dhe na japi si rezultat mishin që ne po flasim. Gjithë funksionin e organeve të kafshës që deri dje në kryen të kafshës për ose edhe kryen sot për 2 apo 3 vjet, të vëmë këtë mish, laboratori sot të ka menduar ta kryej brenda 2-4 javë. Këtë proces dhe më pas është menduar që kjo kohë shkurtohet 1-2 javë. Okej. Ju e përmendët një vit se kur ka filluar një proces i tillë, ju kërkoj ndjesë sepse nuk arrita ta kap fiks. Cila është historia konkretisht, si ka filluar ky proces? Atëre, ideja e vitit së qelizave jashtë trupit të laborator, ashtu siç po ndodhet me mishin e kultivuar, ka një shek, ka qenë shekull e kaluar që ka filluar, që nga prodhimi i vaksinave, rrugëteve të indeve, qelizave të tjera. Por NASA ka qenë e para, pra NASA ka qenë e para që ka eksperimentuar mishin e laboratorit, për para 20 sa viteve dhe ka filluar, në 2002 ka provuar fileton e testut për herë të parë në laborator, dhe një vit më pas ka provuar dhe mishin e viçit. Por provimi parë tërësisht laborator për konsumatorin, ka qenë një hamburger në 2013, i cili është provuar nga një profesor i fiziologjisë vaskulare në Holandë, dhe është eksperimentuar të nëzirë në
në Angli. Pastaj kompanit kanë filluar janë shpërndarë. Në 2015 u krijuar një kompani në Izrael, u pasuar nga një kompani në Kanada në 2016, pastaj u hap prap një kompani tjetër në Izrael në Tel Aviv. Në 2018 në bashkëpunim me amerikanët në Spanjë u hap një kompani përsëri për prodhimin artificial ose natyral të kultivuar artimishit. Gjithashtu një kompani amerikane bëri transportimin e saj të biznesit në Singapore, pasi në ato kohë FDA-ja, që është autoriteti kontrollit të banave dhe ushqimit, ende s'kishte hapur dritën jeshile për këtë nishë laboratori, kishte dyshime. Dhe kjo kompani në 2020 në Singapore nëzori për e të parë mishin e pulës të prodhuar në laborator, i cili sot është përndarë në shumë markete dhe në disa nga restorantët në laborator. Kemi dhe kompani amerikane në Turqi, që po operon tani, për mishin e qingit, kemi një bashkëpunim të kompanive amerikane me në Katar, për përsëri për disa prodhime të disa mishrave të deles dhe mishrave të tjerë, dhe të mishrave dhe në falë të frutave të deles. Pra kjo është, kemi dhe i patentim tjetë në falë në Kinë, i cili pornis prodhimin e mishit të derit, i cili e ka marrë dhe ka filluar prodhimin dhe besoj që ndoshta në fundin e vitit tjetër, do kemi dhe mishin e derit të prodhuar të zjerë nga Kina. Altin, si duket se ka pritur populata dhe konsumatori një lajm të tillë? Atëherë janë bërë rreth mbi 20 studime sa kam ndjekur unë nga 2017, rreth vitit 2014-2018, dhe është parë që rreth 20% e njerëzve pritën mirë nga vitit 2014-2018. Edhe këta madje donin thjesht për ta testuar, jo se e pritën të gjithë mirë. E qartë. Pas vitit 2018, kur u bë një studim, 39% e njerëzve ishin dakord ta konsumonin të mish, dhe kjo u pa që kishte ndikuar marketingu i kompanive të mishit, që kishin bërë dhe ka artikuj dhe të zirë në përkajet të shumë të tindoj mishit. Por ku njerëzve u vu për parë dhe reklama televizive dhe ju folë qartë për përfitimet e kimishit, për probleme që do të jetë më pak në ambient, do jetë më i kontroluar, më cilësore, tjere tjere, kjo shqipar arritin nga 39.67% që i ikim pro për konsumim e kimishit. Dhe gjitha të, është përteksuar se në studime që u bërë në Europë, në matin e tregi, Europa ka përqindjen më të ullet në favor të ngrënjës të mishit. Dhe më të lartat në populat, në përqindjen më të lartë për i dene këti konsumim të mishit, është në Kinë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në Indi. Ndërsa nga grupe shoqërore dhe nga njerëzit që e preferojnë të mish ose janë pro konsumim të këti mishit, janë njerëzit që janë më të arsimuar. Sa më të arsimuar ishin njerëzit, në studim dolën që ishin pro këti konsumimit të mishit dhe jo mishit tradicional. A është konkretisht i shëndetshëm ky lloj mishi për njerëzit, për konsumatorët? A rrezikojmë diçka? Kjo faktikisht është tema e akilit dhe kjo duhet të flasim me ditë të tëra në një moment, por unë për veten time në dy krahat e studimeve, shumica e njerëzve ose më saktë e shkencarëve janë pro dhe të mediave. Por nuk kanë zgjerr argumente bindëse, por kanë zgjerr thjesht argumente që kanë dhënë kompanitë. Dhe gjithatë disa tjetër e shkencarëve që janë më të pakët, ka qenë kundër dhe kanë zgjerr argumente të lidhura dhe i kanë paraqitur. Tani, unë do t'ju zë shumë shkurt. Së pari duhet të sqarojmë që ne kemi tre lloj laboratori sot të krijimit të mishit. Laboratori i parë, i cili është nëpërmjet nga Zoti që ka krijuar natyrën dhe kullotin e kafshës në natyrë dhe ne dimë histori mira veçare. Kemi laboratorin e dytë të fermës moderne kur baktit u futën në një fermë të madhe që u bë për të rritur shkenca për aksueshmërinë e mishit në popullat dhe për çmimin, për të ulur nivelin e çmimit. Por kjo pas disa dekada shu pa që kishe sëmundje kronike, probleme diabetit, obezitetin, tumore, të tjerë tjerë si pas studimeve. Kemi dhe laboratorin e tretë, i cili nuk ka histori, nuk ka studime, nuk ka referenca, dhe asë kushtë të gjithë, shpa do ndonë në konsumimin e të gjithë. Por, njërës të shkencës të inxinjerit genetike, që u kam dhjetë, fiziologjisë maskulare, biokimist, shkencar kushtimit, ka dyshime të bazuar në argumente për dëmin që ka të kënë njëshë. Për shumë, kompani, 29 kompani që ka marë patentimin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që është agjencia e patentimit për të gjithë botën, shumica e këtyre kompanive janë kompani të industrisë të mishit që prodhojnë mish. Dhe këto kanë sjellë probleme dhe manipulime më të parë që janë gjetur në shkaqet e fitimit në cilësinë e mishit për njerëzit e rinj që kanë shkaktuar këto probleme të këtyre sëmundjeve tek kafshët, tek njeriu. Tani imagjinoni, ky lloj mishi a mund të kemi fat siguri e kur këto kompani kanë pasur këto probleme të tjera. Kjo është pra na ime, ndërsa nga aspekti studimor, si pas përfaqësuesve shkencorë të këtyre kompanive u tregua se nuk do kishte antibiotik. Dhe në artikujt e shkruar në të gjitha mediat thuhet që nuk do ketë antibiotik në mish. Por disa nga shkencarët e biokimisë
kam folur në media se kafsha që do merë biopsia, do ushqehet në antibiotik gjatë jetës saj. Dhe patjetër ky lloj antibiotiku do transportohet në qeliza që do kalojë te njeriu. Po përveç saj, i gjithë provimin laborator të kryqë qelizave do ketë patologjinë dhe bakterin, sepse mishi nuk do prodhohet në formën e laboratorit, do kalojë në formën industriale, laboratorit për momentin e parë, po do kalojë në formën industriale dhe këto eksperimente duke bërë që këto patologje të krijojnë mutacione të qelizave do lini së më shmëri. Atëre vetë kompanit, me kontrata që kanë me kompanit farmaceutike, do marrin dhe aqit antibiotikve, si që kanë marrë, dhe do t'i përdojnë për sëri dhe më në shumë, dhe do jenë më shumë të dëmshme, sepse kafsha deri dje e suporton të dhe nëzite me aqit një pjesë të antibiotikve. Ndërsa në këto qeliza, antibiotikve do ngjere dhe do jenë më dëmshme si pas studiuzve. Një pite tretë është që kompanit dhe kjaruan që nuk do t'i qeliza tumoriale të transmetuar në laboratorë. Por dy ekspert nga më të një të inxhinieris gjenetike, pajnë që dhe që kanë martisë edhe më shumë studime të qelizave tumoriale, mbi të shkesimet e tyre që konsumimin ishit në lagë në laborator, me qeliza të marra tumoriale nga kafsha, mund të kaloj të transferoj në laborator duke zhitur kancerin e qeliza të shumë fishohen dhe të kryojnë dhe mutacione. Si pas eksperiencës e tyre studiusve që i kam parë dhe më parë, kryojnë mutacione në laborator në shumicën e rasteve. Dhe kjo do mund të japë efektet pamenduara në trupin e njeriu, se do kryojnë mutacione tumoriale të pamenduara më parë dhe të patrajtuara më parë. Kështu që ky do jetë një problem. Një problem tjetër është munduar që një nga kyçet e argumenteve të këtyre shkencarëve që janë kundër është që ne kemi provime laborator të ushqimit të kafshëve shtëpiake. Pra kemi si fakt, dhe kur është testuar në dy studime, konsumimi artificial që është bërë në laboratori kafshëve shtëpiake krijoi më shumë diabet, më shumë alergji, më shumë letargji, më shumë probleme me kosta dhe obeziteti. Dhe po ashtu kemi edhe një provim tjetër në laborator të suplementeve, që është e njëjta gjë, si ushqime dhe ushqime dietike, ku promovuan madje me gamë të madhe që do besoj se do zgjidhej situata e shëndetit popullatës. Po përveç të mirave, pas disa dekadave, u pan që këto produkte suplementeve krijuan sipas studimeve probleme shëndetësore deri në atake zëme të mërçikës apo tumore. Tani, a është përmirësuar shëndeti popullatës pas suplementeve? Para disa dekadave, ne kemi pasur 15-16% shëndetin metabolikisht popullatën botërore. Sot e kemi 12% të shëndetshme popullatën botërore. Pra ka rënë, është katërfishuar obeziteti, trefishuar sëmundjet e zemrës dhe katërfishuar sëmundjet tumorale. Ka rënë sistemi imunitetit, ku që nuk ishin problemi që suplementet zgjidhin diçka. Dhe këtu ja ka një pjesë shkencare që thonë që edhe te ne do ndodhë i njëjti proces dhe fenomen. Një element tjetër është që qendra e sigurisë ushqimore botërore, CFS-ja, thotë se nuk është akoma e bindur që mishi i kolaborator mundet mos ketë shqetësime në krahasim me mishin tradicional. Prandaj ne vetëm nuk kemi prova për dëshmërinë që ky mish mund të ofrojë përfitime të mira. Po vetë kanë deklaratë të kaluar. Gjithashtu, shkencarët thonë që ne dimë që nga kafshët dhe nga njerëzit prodhohet natyrshëm hormone dhe faktorë të rritjeve që ne kemi krijuar. Por në laborator, shtimi i tyre do bëhet artificialisht për të rritur masën muskulare, bëjnë hormonet dhe po ashtu do rishen plus aminoacidet që do shtohen, minerale, vitamina, të gjitha do jenë sintetike. Imagjinoni do shtohet nivelit kimikat të këtyre ushqimeve. Kafsha e përpunon në organizmin e saj, sepse ka aspekte fiziologjike dhe natyrale gjatë jetës saj, por këto lloj kimikatesh te ky mish do qëndrojnë dhe ky mish më shumë do jetë kimik se sa i pasur. Kur ne sot kemi të mbërthyer nga rreziqet e toksinave në trupin tonë, kemi mbushur me lloj-lloj toksina, ky është një element tjetër. Tani një element tjetër në 2019-ën, dhe një studim u pa se mishi laboratori edhe ka gjurmë të karbonit 5 herë më të larta se gjurmë e karbonit të mishit të pulës që rritet në ferma. Dhe ka 8 herë më të lartë se sa mishi që është në rritur në fshat, po themi, në nivelin e karbonit. Një studim tjetër po në 2019-ën u pa që industria e mishit në laborator e përkeqësonte klimën, jo si fitet ndryshe për ulën e dhëmit të klimës, sepse mishi konvencional që kemi sot, lopët provojnë më shumë metan, se CO2, dhe normalisht që është i keq për mbrojtjen e rrobave, por metani qëndron në atmosferë vetëm për disa vite, ndërsa dioksidi i karbonit qëndron për më shumë se një shekull në atmosferë. Dhe kush e provon sasinë më të lartë të CO2-sh? Industria, makina, pra njerëzit. Dhe sot, a do ta dëmtojë industria
e për e këti mishit të kultivuar, do lëshoj se o dytë, po, do lëshoj se do hapen qindra fabrike, dhe do ken, do ken një fuqishmëri të lartë energjie, dhe kjo do përvoj një vetë të lartë se o dyshi. Përveç sa, do të përvoj një visit të ujra për shkarkime që ndodhin. Një element tjetër, shikoj se çfarë mund të ndodhi në supermarketet për disa nga shkencarët. Imagjinoni që shikoni në etiketë të mishit, kur të thuhet me nivel të lartë fibrash. Gjithë që sot mishi nuk ka fibra. Pra, mishi nuk ka fare nivel fibrash, ose do ketë nivel të lartë vitaminës S, të injektuar, ose nivel të lartë omega 3, edhe për efekte marketingu dhe shqipje, gjithë që në sasi të mishi, do kryojë ndryshime fiziologjike në organizmin e njeriu, dhe janë paguar në aspekte laboratorike dhe tek njerëzit, që këto do sillin reakcione zinxhire negative në organizëm të njeriu, është ushqyer me mira vitje në këto lloj forme, apo nuk ka pasur mishi nivel të lartë omega 3, apo nivel të lartë vitaminë S, apo fibra. Një element tjetër precedent, që thonë, është prodhimin në laborator që ne po i hapim rrugës një industrie kaq të madhe, për prodhimin denaturor dhe eksperienca nga ka treguar thonë disa nga në disa studime, qindra vjeçare e argumentuar se sa më lartë prodhimit natyror, të ushqimit dhe organik, aq më shumë pasoja ka në shëndet. Dhe ne këtë e pamë, qoftë e omëgjëja, qoftë produktet e mishit të cilën u bën në ferma dhe u injektuan me shiringa, pra me, më them më falë, me antibiotikë dhe hormone, e kemi parë nga këtë frutat e perimet të arore, pra të çdo element sa më shumë jemi nërguar nga natyra, aq më shumë pasoja ka në shëndet. Sepse shëndeti është lidhur në mënyrë simbiotike me natyrën. E qartë, do të jetë publiku ose konsumatori, le të themi, i vetëdijshëm ose në DNA në vazhdim të asaj që po konsumon, Altin, ku po shkon me këtë ritëm? Patjetër, konsumi nga njerëzit, industria ushqimore? Atëre, ne thamë që kemi instalën kompani patentuar në këto lloj. Por këto nuk kanë marrë vetëm për prodhimin e mishit të pulës. Këto kanë marrë të drejtën për prodhimin e mishit të viçit, të derit, të qinjit, të pulës, të gjelit, të detit, të lepurit, madje po eksperimentohet për mishin e luanit dhe të zverës. Atëherë, mishi pulës, i gjelit të detit, i qinjit, i viçit përmendë, i lepurit, edhe përmendë edhe në fund edhe mishin e? Zebrës dhe luanit. Okay. Janë vjen në eksperiment sot nga dy kompani që po bëhen. Po jo vetëm kaq, po prodhimi i peshku sot nga kompanitë kryesore amerikane është vetëm çështje kohe të provojë në një sasi tonin e parë, pra peshkun ton në laborator dhe po eksperimenton salmonin dhe disa filla po eksperimentojnë dhe fruktat e detit. Por përveç kësaj, kjo industri do provojë edhe në produktet e mishit. Edhe në produktet e mishit. Të gjitha do provojnë laborator, po ka akoma më tepër, ka filluar kompanitë më dha të bulmetit në Shtetet Bashkuara të Amerikës, 12 më dha që janë në botë, që po eksperimentoj prodhimin laborator të qumshit, të kosit dhe pas tyre të gjakut dhe djathit. Pse? Sepse e shikojnë që duhet të ecim paralel me industritë të tjera, do vjerë numri kafsh dhe gradualisht, dhe ata po mendojnë për të ardhmen, por vazhdojnë përsëri, ka filluar prodhimi i vezës në mënyrë artificiale në laborator. Por vazhdojnë më tej, 3-4 miliard vjerët më fuqishëm të planetit, kur sot një nga publiku që i rjetë nga më kërësorë që është një nga pronarët më të mëdhej të tokave në Amerikë, ka financuar projektin e omëgjëve, projektin e mishit të laboratorit, dhe së fundi po financon prodhimin e frutave dhe perimeve në laborator. Ok, prodhimi i frutave dhe perimeve në laborator, kemi një material, një video, ju lutem na ndihmoni regjia që ndërkohë që Altini e shpjegon, edhe mund të kemi pamjet. Ok, jemi duke ndjekur pamjet, në prodhimin e mollëve në Mosgabofsha jemi duke parë tani. Atëherë shikoj, në radhë parë, kush janë produktet më pa patentuara sot? Të gjitha janë patentuara përveç frutave dhe perimeve që nuk janë patentuara, të cilat kanë një sasi të lartë të ardhurash. Kjo që është menduar dhe është sinuar që edhe këto të patentohen dhe me gjasë të para që do dalin në tregun e laboratorit do jenë lule shtrydhe, molla dhe dardha. Thuhet që molla do ketë 2/3 e lëngut të mollës normale në sasi dhe do ketë një gjatësi më të madhe se kjo mollë dhe do ketë një sulim më të ulët se molla që ka në treg sot. Dhe që në këto momente ka disa po që industria e prodhimit të lëngjeve po bën tratativa për kontratat me këto kompani që të uli kostën e prodhimit të tyre. Ta një imaginoni nesër në kryeza tona, lëngje do jenë nga fruta laboratori. Apo edhe industria ushqimore po furnizohet, po furnizohet, baret, pasiqerit, madhje po eksperimentohen dhe në Japoni, dhe në Kanada, dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Përveç këtyre, po del edhe prodhimi i brokoli dhe i lule lakës. Ja, aktualisht ka dalë në një eksperiment i grimcuar. Unë e kam parë në një
imazh, se si të dalë i grimcuar dhe do përdoret për industrinë ushqimore për momentin e parë, por më pas brokoli dhe lulaka do dalin edhe për konsumatorin. Pra, të gjitha këto element janë disa nga elementet e ndryshueshmërisë se si është menduar të jetë ushqimi i të ardhmes ose paktën pas një dekade. Ndërsa pas më shumë se një dekade është menduar që shënuesi do jenë lënë gjuhë të lidhura me ato syze që çojnë fëmijët i botë tjetër virtuale, shija do vinë nëpërmjet gjuhës e lidhur me një orë digjitale, e cila do shikojë atje dhe ajo do t'i japi fjen, ato që... Atëherë, duat të ndalemi pak këtu Altin, të lutem, për ta shpjeguar më në detaje. Nëpërmjet disa syzeve, të lidhura me një orë digjitale po ashtu? Po, një orë digjitale... Për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Atëherë, dy rrugë janë, është një eksperiment ende. Është një eksperiment ende, okej, në rregull. Në disa universitete, në Universitetin e Tokyo, në Hong Kongut kryesisht, që ka nesur pak më para, po në dhikje të syze për lidhen për shumë me juve, që ju po gatuani në këtë moment, ju gatuani dhe doni që unë të provoj shijen tuaj që ju po gatuani si eksperte në televizor ose në media. Atëherë ju e keni të lidhur në përmjet një aplikacioni, shijen që normalizdo paguani, që është lidhur në orën time, dhe unë kam një shijus të cilën e kam të blerë, që e fusë në gjuhë, dhe ky shijus, i cilë më sjell timuj elektrik, më jef shijen e falë të xhamit, të mollës, të dardhës, të tortës, të asaj që është programuar nga ora të kjo. Kjo është një rrugë. Rruga tjetër është që duke parë me anë të një parë syzeve tjera që po zhvillohet përsëri në Izrael një studim tjetër, ushqimet që ne mund të kemi pranë në sasi, do fillojmë të konsumojmë gradualisht, pra do hamë si që po hamë tani, pra kjo është një ide, por nuk e disa do realizohet, është ende fazën e ideve eksperimenteve, do hamë shumë pak dhe pjesën tjetër do takimi të digitalizuar dhe do duke si kur ne po hamë sasi shumë të madhe. Pra jemi klidu me këto syze dhe pjata jonë është 4 euro se 5 euro me male se që kjoj që konsumojmë. Dhe duke si kur ne po hamë në shpejtësi, faktikisht ne po hamë gradualisht, por ritmi i ngrënjes digitale do jetë më i shpejtë dhe më i madhe. Dhe kjo do na krijoj mundësin e mbi ngopjes ose ngopjes sa ati ushtimi që ne kemi të menduar. Ose do jemi të programuar se sa kolëri do ushqemi në ditë, sa do marim nga kjo lojë forme që është zhvillohet edhe kjo në Kanada, sa kalori duhet marim në përmjet internetit, pa në përmjet digitalizimit, dhe këto kalori janë menduar, po kjo është pak në tutje, është shumë në fidimet, a parë është në embrion, që mund të merren dhe niveli kalorive në përmjet në këtë lloj forme, në përmjet disa aparaturave. Pra këto është e armja pak në busisë dhe një armë e keqe dhe për fermerët ku do në botë, sepse do... Dhe da cilësonit pak a shumë me një term këtë lloj të ardhmeja? Unë nuk e di se si do djetë dhe sa të armja, sepse po esi shumë asin se kam nduar, një nga njërzit më të mëdhej në botë në aspektin e biokimisë, para shumë dekadash ka thënë që do vinë një vit që qumshi që do provoj shtatari dhe fermeri do qonë të jashtishme. Të gjitha të refalëshim dhe nuk e besonim. Faktikisht përveç vëndeve tona në Kosovë, Shqipëri që mund të shesë shtatari në një qumësh të një dikush, në vëndet e tjera ne e dimë shumë që është ndaluar në një qumshi që vjen nga fermat në qosë nuk kalon në fabrika. Të një të një gjaj ka parashikuar, jo parashikuar, por a i ka esu në basë argumenteve, ka menduar dhe ka thënë që do vinë një vit, që të gjithë gjëra do jenë të patentuar brenda një diçkaje, ushqimi nuk do jetë më ushqim, njerëzit do jenë të futur brenda sëmundjeve të mëdha, njerëzit do konsumojnë ilaçe dhe kush nuk do konsumojë ilaçe, mund jetë edhe i penalizuar. Pra çdo kush do jetë brenda ilaçeve, do jetë i penalizuar në mos konsumimin e tyre, do kemi shëndet shumë më dobët, do kemi shumë probleme në aspektin mendor, e të tjera të janë ushqimin gjithashtu, dhe do jetë ushqimin në formë gelatinoze. Atëra, mund të ndalemi edhe këtu me qënë se prej këtë ilaçet për të dhenë më me shumë detaje këtë informacion Altin, të lutem. Po, për shumë? Dhe gjo? Po, të këpjesa ilaçeve, qëfar ndodhë do të penalizohemi nëse nuk konsumojmë ilaçe? Dhe qoftë, që është menduar... është menduar, pa tjetër, ne po flasim për materialet edhe shkrimet edhe... Oke. Një nga doktorët më të mëndaj këtë biokimisë, i cili ka qeni lauruar në të fush, edhe në drejtim që shëndetit populatës, ka thënë që qumshi do jetë në këto reforme që do kaloj në këto edhe ushqimi, edhe ilaçet, dhe nuk e ka thënë vetëm ky, por e ka thënë disa autor, një nga ta është amerikan, i cili ka punuar edhe pranë Kongresit Amerikan, i cili ka bërë edhe një libër të tillë, se si do jetë si pastia gjasave që po shikon, a i ka punuar edhe si drejtuesi disa kompanije farmaceutike, që po luftohet për ligjet saktuara që ilaçet, vaksinat dalin të ilaçet do vazhdojnë në seri dhe numri ilaçeve është të fishuar. Dhe
numri i laseve do shufishon nga kompani farmaceutike për një arsye. Të gjitha këto që do prodhohet te mishi, gjithto vitamina dhe gjithto hormone, gjithto aminoacide, që kafsha kishte i prodhonte vetë nëpërmjet marrjes në natyrë, do t'i marrë në mënyrë artificiale, kështu që do të katërfishohet numri i fitjes të prodhimit aminoacideve nga farmacia. Do lini sëmundshmëri në popullat dhe sëmundshmëria për të mbajtur sa më shumë gjallë për interesa për fitimin e jetë gjatësisë të njeriu, se jetë gjatësia e njeriu do shkohet, por nuk do jetë më cilësore sipas opinionit të disa njerëzve, do jetë më shumë e turistuar në botën e ilaçeve. Dhe ilaçet do jenë të rekomanduara dhe nuk do ketë njerëj dhe madje do thotë fillimisht do thotë jo mirë më ndërisht. Dhe po ta shikosh, janë disa ligje që edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që kush më të konsumojnë disa ilaçe të caktuara, të llogaritura, ai penalizohet. Pra, i detyrohet si fitim me forcë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo do hapë besoj edhe besoj në botë, sepse ne jemi një botë globale. Nuk e di si sa do jetë e vërtet kjo, por unë mendoj se nuk do jetë diçka e mirë e zyrtë. Plus që ne nga kafshët në këtë rast ne humbim leshin, humbim lëkurën, humbim pleun kimik, se edhe te pleu kimik janë disa kompani të cilat duan që ta provojnë në mënyrë totalisht artificiale, në një botë artificiale. Ne humbim vendet e punës në botën e industrisë mikit, të cilën gjitha njerëz do zëvendësohen me inxhiniera dhe do paksohen, do humbin fermerët tokat e tyre dhe punën me prodhimin e gjitha gjëja dhe të patentuar, dhe mund të një ditë që edhe ato ushqime të fermerëve, pra ato temët dhe perime që sot janë të papatentuara, do jenë në i formë patentimi, ashtu si që kanë filluar të bëjë suplemente të patentuara duke marrë nga bota bimore një pjesë të tyre, dhe nuk mund të nxjerrësh dot një lloj suplementi jashtë një patente, e njëta gjë mund të ndodhi edhe me frutat dhe perimet. Mos haroni, në 1998, një amerikano hebre ka marrë patentën e parë të krijimit të mishit laborator. Në 1998, pra ka marrë patentën e parë, kur e ka marrë, dhe agjencia e marrë e dhënës patentës është habitur dhe ka rikthyer përsëri informacion që çdo do këtë lloj patente. Pra ai e ka parashikuar, megjithëse ai ka punuar në instanca të larta në shtetin amerikan dhe gjithashtu edhe në pranë politikës dhe pranë disa nga më të pasurë me mbarë. Pra është nga parët që ka marrë, asi se me ndonë të një gjithë tjilë, po janë që ka ndodhë, unë e ka marrë vesh në 2017 në për e parë, dhe kam parë informacionin se si, do, si kanë ledhë dhe si po libe. Ok, Altine, do vjojmë të qëndrojmë sërish së bashku me njerë pas një ndërprerje të shkurtër publicitare që do të kemi në këtë momente. Faleminderit. I mirëkthyer në studio të dashur miq, jemi në një intervistë në një lidhje në Skype me nutricionistin Altin Joka, i cili ka ndarë shumë informacione edhe materiale për publikun sa i takon industrisë ushqimore, prodhimit në laborator të mishit, por jo vetëm të frutave, perimeve, të faktit se cilat janë disa nga eksperimentet të cilat po testohen ose që duan të realizohen, edhe se ku po shkon në përgjithësi i gjithë konsumimi i ushqimit në botë. Ne jemi sërish me Altinin. Altin, jemi së bashku. Kemi dhënë shumë materiale në fakt, shumë informacione. Do doja të dija në momentin që ti ke zgjedhur të flasësh edhe ti ndash këto materiale me publikun, si duket qasja e tij? A është konsumatori deri diku i trembur, i shqetësuar, a ka nevojën edhe dëshirën për të ditur sa më shumë materiale, a kërkon këshilla në vazhdim, a është deri diku edhe i paqartë se çfarë do të konsumojë në vazhdim, nëse do të jetë në dieni, nëse produkti që do të ketë në tryezë është një produkt që vjen nga laboratori apo një produkt që vjen nga natyra siç e ka marrë më përpara? Atëre kemi dy faktorë. E para, në luftën një vis marketingut të kompanjive industriale dhe asaj që është e tre, dhe i tani në 100% të rasteve ka fituar kompanit industriale. Kjo është për rastet të gjitha ushqireve që pot të në një studim në një rjetë i kanades të ushqimit në kontrol që bërin në Gjermani, në Spajnë, në Itali, në Shtetë Bashkuat Amerikës dhe në Meksik dhe në Kanada, u pa që në 35.000 produkte që janë në për supermarkete në një mesatare të një supermarketi, rreth 75-85% të tyre janë me probleme të cilës shkaktojnë probleme shëndetin e popullatës, nga të cilat 55% të tyre shkaktojnë probleme shumë të rënda që janë të deklaruar sot. Dhe kam bërë një fushat të gjërë për rreth një vit e gjysëm dhe përsëri pas një sondazhi tjetër që kam bërë para 2 vite, në Saudi, ata përsëri kam parë një në të gjitha grupe, në të gjitha kushte që kanë bërë studimin e parë, kanë parë vetëm një rënje e 2% të gjithë këtyre shitjeve të këtyre produkteve.
E parë, e dyta, vërtet publiku, në ato që unë kam parë, që dëgjoj, që kam folur, kam biseduar, sepse nuk është e parë që flasim për këtë vit, unë kam folur në 2019 për herë të parë për këtë problem. Dhe kam shtruar. Jo, pa qëllim u drejtova këtë pyetje, sepse dim qasjen tuaj që flisni edhe ndani vazhdimisht informacionet me publikun. Po, dhe kam parë që njerëzit kanë qenë të shqetësuar, bile kanë qenë të habitur. Pjesa më e madhe kanë qenë shumë të habitur se si mund të provohet ky lloj mishi dhe do nuk do krijohet, do jetë i vështirë, nuk ka për të realizuar, ne nuk e ndryshon kur mishin, por ju zë një fakt që vetëm para disa dekadash ku bëj një diskutim se njerëzit ndoshta e kanë aluar, ose nuk e din, unë faktin që kam marrë shumë studime, kam parë që kur u vunë në rinjë midis përzgjedhjes së mishit të qivite nga tema dhe niveli të proshutës, salamit dhe saqiqes, mishi sundonte në 90%. Por gradualisht industria e përpunimit të mishit e hodhi në treg si gjëra më vlerë, më cilësore, i futin për në fast food, i futin për qinga postet dhe paketuara, çmimet, ofertat, promocionet e tjera të tjera dhe pa që rritja e proshutave sot e ka të kaluar konsumimin e mishit. Kështu që ne dimë një fakt dhe industria e mishit e di këtë fakt. Di dhe këtë gjë tjetër, që edhe sipas pas një dekade që mund të krijojnë studimet e para për dëmin e mishit, sepse pas një dekade mund të fillojnë studimet prestigjioze, a përsëri ajo është e mbrojtur, sepse kemi një precedent deri tani, kur janë prodhuar niveli patatinave, i pije me gaz, i disa ushqime të cilat janë të dëmshme, dhe pas shumë dekadash, kur u bën eksperimentet, dolën të gabuara, pra dolën të dëmshme për publikun, dhe nuk u ndaluan, dhe industria e di këtë gjë. Dhe përsëri vazhdon, e di që mund të ketë dhe hormone mishi dhe injekton hormonet apo antibiotikët në mishin e fermave, dhe përsëri nxjerr probleme dhe përsëri nuk ndalohet gjë. Se cilë është një industri shumë e fuqishme. Diskutohet për disa vjetra trilion dolarë. Dhe është një industri që ndikon në politikat në botë, në qeverit në botë, ndikon në politikat e ushqimit dhe të autoriteteve. Zili vetëm të fakt në një logike. Në qofë se ju do shkoni nesër në një restorant dhe do ushqimi e diçka dhe to helmojni, atëre organet e shtetit me të drejt mund të penalizojnë atë restorant ose mund të mbyllin. Dërsa në qoftë se ju helmojni në mënyrë të përditshme fëmijët dhe kushdo në mënyrë përgjithshme nga disa ushqime të cilat janë vërtetuar që janë kancerogjene në përdorjen e tyre, nuk merret asnjë mas. Madje kanë fituar çmime, madje janë kanë sjellë promocione nga disa shtete të ndryshme, kanë marrë promocione këtyre kompanive nëpërmjet bankave me kredita të ulta. Dhe madje nuk po sot është bërë një eksperiment nga Igor i famshëm që patatina që sot konsumojnë fëmijët të jetë me përbërje brokoli, bizele dhe kanote. Dhe ka arritur që ta kthej deri në 62-64% më duket, ta kthej në formë bimore. Nuk është pranuar nga asnjë industri. E para do ulet gjysma sasisë së kripës, do ulet niveli i patatinës në dëmshme dhe do krijet më shumë perime, dhe forma që ka menduar ai ky biokimisti ka menduar që të jetë më shëndetshme. Jo aq më shëndetshme, por më shëndetshme si ka patatinë dyfish. Dhe nuk është pranuar asnjë kompani, nuk është financuar në asnjë organizat, nga asnjë qeveri, megjithëse ka edhe politika. Dhe nuk kemi vetëm këtë rast, por kemi raste të disa ushqimeve të cilat janë hedhur në mundësi për të kthyer në cilësi. Tre pika ka industria ushqimore: yndyrë, ka kripën, ka edhe lidhje me kimikatet. Yndyra, kripa dhe kimikatet janë gjërat më të lira dhe për të bërë një produkt që fitohet shumë, duhet provuar nga gjërat më të lira. Prandaj edhe ky mishi që krijohet në laborator ka një nivel do ketë sot do ketë kosto të lartë. Por në të arme me ndohet se do bëjt bërna një jave, nuk do bëjt mësi për 2-3 vjetë që kryon kafsha mishin dhe nuk do këtë ka shumë probleme në mbajtjen e fermave dhe të tokës. Atere, përveç që do bëjt një komë të shkurtër, do rritet dhe provintaria e ti, do gjendë në rrugë të tjera, normalisht se po eksperimentojnë, sa ta kanë inxinierët gjenetisë më të mirë që i kanë marë dhe që kënë sartë. Ndërsa në aspektin e kësaj gjetë të prismërisë, në Itali që u bë një zondazh kohë të fundit, 84% italianëve nuk e pranonin mishin. I duket diçka e shpifur, në krahasim me mishin natyral. Dhe nuk e pranonin, madje janë nga pikat kryesore të nutricionistëve dhe disa shkencarëve italian, të cilët janë në qendër në Kaliforni, në Shtetet Bashkuara të Amerikës apo dhe në Washington, të cilët kanë ndërhyer dhe kanë folur në disa media dhe kanë ngulur në shumë fort që ky mish mos eksperimentohet, se sipas tyre kanë zirë dhe analizat të tjera si pas kyre të pavër të tuar dhe tani, që kërë një do sjeti probleme shumë më të rënda nga që unë paracita. Por në Europë,
në Europë është pak më ndryshe situata, në Europën perëndimore. Një pjesë e bën më ndryshe situatën. Ja kush e bën më ndryshe. E bën sa i thuhet, që ky mish do jetë shumë i pastër, sepse njerëzit e kanë mendin e sigurisë nga afar. A do jetë i sigurt ky mish? Po i sigurt është dhe patatina. Edhe një pije me gjallë është si po do të vdes. Pra nuk helmohesh, po gradualisht ato flasin pasoja. Pra njerëzit jesin të siguria dhe në momentin e parë që i thuhet, siguria do jetë maksimale. E dyta, ambienti dhe aspekti mjedisit do përmisohet, pasi ne dim që 15% të gazet dhe serë sot të shohen nga baktia, atëre do përmisohet, kur rota do përmisohen, nuk do ketë më shpilzime, nuk do ketë më toka të mbjellua për baktin, po do përmisohen për arsye të rritjes oksigenit, pra të rritjes parametrave të mjedisit në botë, atëre njëzit që në këto moment, ka ndërhyre të pisa e shoqatave vegane, që një pisa tyre ka një qënë dakord, po një pjesë e kanë kundërshtuar që për mos vrasin e kafshëve dhe ky lloj marketingu që po bëhet gradualisht është menduar, sepse ky mish nuk do hyjë sot për sot në sasi të mëdha. Jemi të bindur, pas një dekade mendohet se do fillojë të konkurrojë ndoshta mishin tradicional. Por hyjë gradualisht dhe të parët që do ta marrin janë të gjitha kompanitë më dha të fast food-eve, ashtu siç janë marrë një pjesë hamburgere. Altin, konkretisht, ku mendon se po shkoj me këtë ritëm? Me këtë ritëm, këtë e kam deklaruar të tjelë në parë, që ne kemi shkuar dhe së mësë mëris lartë, dhe probleme të shëndetit në gjitha aspektet. Tani, dhe risa ne kemi arritur rreth 750 milion njerëz janë së mund, vetëm nga 3 sëmundje sobë, diabeti, hipertensioni dhe nga tumore. Pra logaristi janë më shumë se 200 milion njerëz në botë që buhen nga tumore sot. Janë 4 pishua tumore. Apo janë 400 milion njerëz të cilët buhen nga problemet e zëmërës dhe janë në rreth 19 milion njerëz që vdesin në vit nga problemet e zëmërës. Dhe 11 milion vdesin vetëm nga tumore. Pra unë të themi janë 4 pishua. Është 1-4 persona është obez. 60% e populatës është kaluar në mbijetesh. Afërsisht më shumë se 55-60% e popullatës po konsumojnë ilaçe dhe po futen drejt konsumimit të ilaçeve sepse po sëmundën në mënyrë kronike të ilaçeve kronike. Llogaritë rreth 500 milionë njerëz çdo vit i shtohen kontingjentit të njerëzve me diabet dhe akoma më shumë të njerëzve me hipertension, pra shifra po rriten në mënyra jashtëzakonisht të larta. Të gjithë sëmundshmëritë, po obezitetit, të fëmijët po lidhin problemet e puçrave, pra të alergjive, probleme të azmës, probleme të obezitetit, probleme të angstit dhe të depresionit, janë bërë fëmijët edhe më depresiv, dhe janë bërë më të rënë në aspektin imunitar, dhe industrisë formon fëmijët, sepse ajo është armia e industrisë. Atëre e armia nuk do e fi që ndritur, sepse nuk është ndritur sot. Me këto produkti që ne kemi, ta një imaginoni me produkti që ne kemi bërë në fabrika, të gjitha preskuset që ne provojnë në fabrikë janë përmuar, asë gjë naturali nuk kanë. Dhe ne dim që në fillim fare në premtua para 20-30 viteve që këto freskuse nuk do ishin të dëmshme. Nuk do ishin të dëmshme o mëgjeja. Si na shkën që sheqeri nuk do jetë i dëmshëm. Edhe para shumë viteve, disa në organizatat më të mirat botës shëndetësi. Dhe arriti që puna që sheqeri sot nuk është në ushqim. Sheqeri është toksin. Shumë nutricionistë e thonë sheqer. Dhe është ushqim. Sheqeri nuk është ushqim. Sheqeri është toksin. Dhe është nga toksinat më të rrezikshme nga drogat, më të rrezikshme kur krijon vaktësi në përmët qelizave tru, pra përqitjes tyre që dhe organizmi që e kërkon më tepër, pra nga neurotransmetuesi kryesor që është dopamina që lëshohet tru, dhe ne jemi të varur dhe do bëhemi më të varur drejt këtyre ushqimeve. Dhe të ky mish, dhe të këto produkte, besoj se do ketë nivele të lartë kimikatesh dhe aditivesh. Në botë vetëm një fakt të keni, parasysh, vetëm para disa viteve, ka qenë 10.000 aditive në ushqim. Sot janë 16.000 aditive në ushqimet tona. Kur ham ushqimin tonë, do të mendojmë që ne po ham një koktej aditivesh. Nuk po ham ushqim, po ham një koktej hormonesh, po ham një koktej të ndërtuar nga kimikate të ndryshme të cilat apo ngjyrosësh. Pra ne nuk po ham ushqim të vërtet. Ushqimi i vërtet është i vetëm ushqim që është organik, i vërtetuar. Apo afër fermave organike është vërtetuar tashmë, sado që kanë filluar të mbinë dhe të hapen, i vetëm ushqim organik që ka një siguri maksimale, sado që edhe toka mund të hemuar nga metale të rënda dhe nga edhe mjedisi. Po përsëri vetë në ushqim organik
cili më të merë nga pipiri. Altin, konkretisht do të ndajmë disa këshilla me publikun për kujdesin që duhet bëjmë në përzjedhjen e ushqimeve, edhe në gjithçka që përgatisim edhe shtrojmë në tryezat tona, e në veçanti për kujdesin që duhet tregojmë ndaj fëmijëve, ndaj atyre që po rriten edhe që po krijojnë gjenerata të reja edhe që mbase do të jenë vazhdimisht më të riskuar me gjithë ndryshime edhe eksperimente që po bëhen. Shumë të riskuar janë që sot, por do vazhdojnë për sritjen e koma më të riskuar, sepse fëmijët janë që sot të riskuar praktikisht, a? Jo që sot, ka kohë që janë të riskuar. Ju e shikoni probleme, unë kam shumë probleme që më vinë nga fëmijët, edhe që diskutojmë, por edhe nga shoqatat të ndryshme, por edhe nga njerëzit, kanë shumë probleme e konsumimit fëmijëve. Fëmijët sot po hanë shumë ushqime të fast foodit, ushqime të shpejta në krahasim, sepse shije tyre është manipuluar, ka shumë shijues brenda atyre paketimeve që krijojnë manipulim në trup. Disa nga shkencëtarët e ushqimit kanë hedhur ide brenda organizatave tjera që këto disa nga aditivet kryesorë të ndalohen, se janë dikush në tru që e kërkon përsëri, dhe ti nuk e pëlqen më një shije të brokoli, nuk e pëlqen shije në një frute. Ne kemi fëmijë që kanë që nuk din të konsumojnë një frut. Kurse unë kam bërë një eksperiment ku isha në Shqipëri për librin tim të parë, shkova në dy shkolla 9 vjeçare dhe pash se çfarë ndodhte. Fëmijë të përcjell nga prindit, apo më shumë nga gjyshi. Shkonin me një trafik kishin fast foodin para shkollës dhe konsumonin sopën e picës, konsumonin hamburgerin, dilin në pushim të gjatë dhe merrin prapë një hamburger. Dikush kishte marr patatina ka konsumonte. Të gjithë konsumonin një pjesë e madhe konsumonin pije me gaz. Dhe pasi i merrin gjyshit, nuk ja prishnin dhe aftë tyre kishte markete dhe fillon me një patatina, me një snekësa, me një diçka që i është shumë negative. Ta një imaginoni nga mëngjesi, deri në mbasdite o drekë që fëmijët merreshin, unë i kam bërëtur vetë në dy shkolla. Dhe problemi është që duhet keni një ndërgjegjësim në radhë parë personal. Nuk ka kush do vit në shpëtoj, as shteti, as qeverit, as politikat. Ne duhet shpëtojnë vetën tonë. Në qoftë në përshpëtojnë vetën tonë, duke u ndërgjegjësuar, jo teorikisht, por praktikisht, duke e vënë jetë, gradualisht, nga pak, se ne s'mund krijojmë magji, po nga pak duke e hequr këtë lloj ushqimi, duke filluar duke hequr ushqimet më të këqija, më të rënda, duke marrë informacionin, sepse shumë njerëz nuk kanë informacion. E para nuk njohin etiketat dhe nga pak shikojnë etiketat. Në rrafë dytë, nuk e kanë kuptuar që një pjesë etiketave janë mashtruse. Në pak të 175 etiketa që u vërtetua në një studim, u pa që më shumë se 60% e tyre ishin mashtrime, qoftë kalorive, qoftë proteineve, qoftë vitaminave. Pra, një pjesë e mirë etiketave janë mashtrime, po thua. Një pjesë e tyre po, se e sot është një ligjë edhe në bashkimin në Europë, po dhe në Amerikë, që quhet krimi i etiketave. Dhe për këtë dënohesh, se janë kapur shumë etiketa, të cilët kanë një nivel më të ulët kalorik në etiketë, se çfarë është e përfshirë, sidomos në ushqime dietetike. Kanë një nivel ndryshe më pak, se shkohet në etiketë nga çka kanë realisht. Dhe kjo është vërtetuar të paktën dhe në një studim që është bërë në Angli, dhe në një studim që është bërë në një laborator të Bashkuar të Amerikës. Pra janë studime të pjeshme. Dhe kanë parë që ka etiketa, flasim në këto vende të zhvilluara. Imagjino pasaj në vendet e tjera që kanë më pak kontrol të autoriteteve të ushqimit. Pra etiketa trap duhet mbështetet etiketa. E dyta duhet të mbështetemi tek ajo që vjen nga natyra. Sa më afër natyrës me fëmijët. Edhe në ruajtje që mund të bëjnë, pra në dalje edhe në ushqime, por edhe në shtëpi, duke ushqyer dhe prindit mirë, i dhënë dhe fëmijët të marrin të shëmuj, sepse atje po krijojnë. Por unë kam qenë, kur bëra librin, kam qenë dy institucione shtetërore dhe motorët e gjithë fast foodeve vinin atje dhe shpërndanin pizza, suflaqe, hamburger, pash vetëm një të një kompanije dietetike që sot do të dy herë. Gjatë dy ditëve që ndeka, edhe ishin institucione që kryesisht ishin me femra sa pash që po vinin jashtë në kohën e pushimit që merrin ushqimin. Pra të gjithë duke marrë pizza, duke marrë çdo lloj, atëherë të ushqyer dhe të bëj, çfarë më çfarë mundi mund të japin të rinë. Një problem tjetër është që duhet kemi ndërhyrje shtetërore. Ajo që thonë nga disa nutricionistë dhe ndikimet të cilat të janë me gaz. Duhet pa tjetër që të jetë një të përstaktohet një liqë i cili fëmijët mbi moshën 12-14 vjeç mund të marrë në market një pije me gaz, jo poshtë saj, sepse janë të pavedishëm për dëmin që i shkakton. E treta, duhet bëhet një revolucionalizim në drejtim të ligjeve të ushqimit për qytetarët. Duhet të fillojë një edukim nga edukatorët në kopshte, nga edukatorët në shkolla, që t'i flasë fëmijëve për ushqimin shëndetshëm. Dhe jo vetëm kaq, por të ftuar të ketë dhe lëkë fakultative në shkolla nga nutricionist dhe dietolog për të drejtuar drejt ushqimit shëndetshëm, se është nga epidemit më të mëlla. Ushqimi sot i paketuar dhe ky ushqim që prodhohet në laborator është vrasi më i madh që mund të ndodhi në një luftë botërore më e madhe se dezinformimi.
23 milion njerëz vdesin si pasoj KB-s, si pasoj kryesore, që ka një lidhje të bëjë me ushqimin. 23 milion njerëz në vit, pra 19 milion vdesin nga tensioni, pjesa tjetër nga 10 milion nga tumoret, e me radhë nga gjithë të mundit, nga diabeti 3 milion e tjera. Pra, shikoni sa të është rritur vdekshmëria vetëm në këtë kohë. Kështu që të parë themi ne që ndërgjësojmë, vetëm, gradualisht nga pak, duke marrë informacionet dhura, pastaj duhet jetë shteti dhe ato zhvete shtetore në primet edukimit, në përmjet disa taksave mbi pijes, që të rritet niveli i pijeve me sheqer. Duhet ketë një trysmi kundër industrive ushqimore që të riformulojnë disa nga formulat e ushqimeve që kanë hedhur nivele plaka kimikatësh, të cilat krijojnë probleme tek konsumatorin të shëndetit të tij në koha pacient. Pra, duke u marrë këto edhe shumë të tjerë, faktin që disa nutricionistë apo diçka shkencar të ushqimit i kanë hedhur se si duhet promovimi i perimeve, promovimi i frutave që duhet bërë, gjithë që sot nuk bërë, të vetme do bëhen kur të patentohen. Do vi një ditë që atë prasin që themin e preshin, do ta kuptojnë kur të patentohet vlerën e tij, sepse atëherë do i bëhet reklamë. Se sot nuk i bëhet reklamë asnjë perimi se ka si kompani në vallësi, si çfarë ushqime. Po kur ti marrin në vallësi edhe këto, do shikojnë që do themi, ua, si ka mundësi preshi pas ka pas kaq shumë blaja larta ose urma ose një frut tjetër. Sepse do bëhet tamam reklama që i duhet për atë që është. Ne nuk i dimë reklamën dhe nuk i dimë se si nuk kemi informacionin e duhur. Dhe duke qenë arrogant, fodulla, dhe duke qenë që më shumë jemi të mbarur nga fasada, e katërta është puna e mediave. Mediat nuk kanë bërë një punë të madhe sot. Në qoftë se ata do ta dini se çfarë po psojnë nga ndryshimi i këtyre ushqimeve. Unë kam deklaruar para 6 viteve këtë gjë, që si do vini problemi i ushqimeve, në qoftë se do ta dini se si do shkojë ushqimi akoma edhe më keq, pra ushqimi i paktën i përpunuar, që po zë pjesën kryesore për popullatën, pra ushqimi urtë e përpunuar, atëre sikur gjysma e emisioneve të ditës të bëhet për shëndetin e njerëzve dhe nuk do mjaftoni. Sot kemi emisione nota politike, kemi emisione plata sportive, kemi spektakle pa fund për televizionet tona, kemi opinione me politikë sa të duash dhe për shëndetin ka shumë pak. Në çfarë duhet mersi shumë shumë vëmendje. Ka gjë më të rëndësishme, a ka gjë më të rëndësishme se shëndeti? Shumë e vërtetë. Nëse ka diçka më të rëndësishme se shëndeti, atëherë ha ka zëvendësojmë. Nuk ka gjë më të rëndësishme, nuk ka gjë më të rëndësishme. Të falenderoj shumë Altin, gjithmonë kënaqësi kur të kemi në lidhje. Më le të them në një fjalë. E fundit. Të gjithë do vdesin një ditë, por të paktën mos vdesin për fajin tonë. Altin, të falenderoj shumë. Kënaqësi e veçantë që të kisha, gjithmonë i mirëpritur dhe faleminderit për morin e informacioneve dhe gjithçka që ndan me ndjekësit. Unë falenderoj shumë edhe është kënaqësi për mua dhe shpresoj të kemi dhënë disa informacione dhe të na ke ndjekur. Do të jemi në komunikim të vazhdueshëm për të ndarë her pas here materiale dhe informacione për të gjithë. Faleminderit, uroj më të mirat. Faleminderit shumë. Ndajemi këtu për të gjithë ju që keni qëndruar me ne deri në këtë momente për të riparë sërish nesër në orën 18:00 të kaloni një mbrëmje të këndshme. Miropafshim gjithë.